pashmangshme përballja Biden-Trump apo mund të ketë surpriza? E kam fjalën këtu për disa lajme që kam lexuar që demokratët mund vinë dhe me ndonjë kandidim surpriz të Michelle Obamas, ish zonjës së parë? Është shumë vonë. Këto janë zgjedhje. Për ta sqaruar më tepër, janë shumë vonë për të bërë fushat në kuptimin. Mund të ndodhi kjo apo jo? Në qoftë se do të rrihiqej presidenti Biden sot nga kandidimi, çdo kush tjetër do nominohej, pra do kërkonte nominimin e Partisë Demokratike, sepse do hapi garë nga e para. Po për ta bërë këtë shumë vonë. Është vonë, nuk mund ndodhi më tani. Nuk do kishte një kandidat konsensual. Jo, kam lexuar disa lajme për këtë, analiza që flasin sikur zonja Michelle Obama po lobon çështja që edhe testohet opinioni publik. Çështja është këtu, një gjasat ishin që të tërhiqej Biden dhe Kamala Harris të shkonte përpara si kandidate. Mirë po, në të gjitha sondazhet ajo del si një nga personat më të papëlqyer nga liderët aktual apo të shkuar. Okay. E ka atë spreadin më të madh të përqindjes papëlqyeshmëri ndaj pëlqyeshmërisë me 18%. Pastaj vjen Biden me 15% dhe me 12% Trump. Një nga personat çuditërisht më të pëlqyer, pra në kuptimin që e ka përqindjen më shumë se sa më pak të pëlqyer, është Robert Kennedy, nipi i ish presidentit Kennedy, i cili konsiderohet si një nga ato persona që i thot vërtetat ashtu siç janë, siç konsideroi Trump dikur, është sigurisht brenda konspiracionistëve, ka një lloj populariteti, është antivaksinë kështu me radh, por gjasat nuk janë që do të fitojë asnjë tjetër përveç se nëse vetë të rrihiqet për arsye shëndetësore ndoshta kandidati Biden, atëherë mund të ketë një surprizë. Por nëse gjërat vazhdojnë kështu, po do të jetë Biden kandidati për një term të dytë, sepse me sa duket Partia Demokrate atje nuk ka një kandidat më të mirë. Nga ana tjetër, Nikki Haley vërtet mund ta çojë deri në fund, si më thën, garën e saj. Besoj që jo, në qoftë se do të ketë humbje në South Carolina dhe në Super Tuesday, do të tërhiqet, por gjasat janë që Trump do të jetë kandidati në gusht i Partisë Republikane. Në konventën e Partisë Republikane në gusht, përgjithsisht votohet në 99.9% të rasteve, votohet si kandidat zyrtar, ai kandidat që ka marrë më shumë në këto primare. Kështu që nuk do kemi surpriza. Që s'ka surpriza, pa diskutim është Trump. Ideja ka surpriza, por ka një element, në qofë se Nikki Haley arrin të bën një figur shumë të mirë, është ajo që thotë Zoti Bogdani, ose mund të projektohet si kandidatja e ardhshme, fitojnë apo humben këto zgjedhje, ose ajo do të ketë një rol i cili do të jetë i pa shmangshëm përsa i përket partisë dhe ndoshta dhe Zoti Trump mund të arrijë në një pajtim me të. Unë duhet ju kujtoj që kompromis. Një kompromis, pra, ka pasur shumë nga ata që e kanë sulmuar Zotin Trump kur ishte në 2015-16, kur ishte kandidat brenda Partisë Republikane në primaret e para, të cilët më pas shkuan dhe i dhanë dorën. Ted Cruz ishte një prej këtyre, i betuar. Mitt Romney ishte një nga ata, ishte kandidat në 2012, i cili tha Trump është një shaka, është një palaço, dhe pastaj shkoi dhe i kërkoi që të bëhej ministër jashtëm. Pra, gjërat ndryshojnë sepse janë dinamike. Edhe DeSantis mendohet që me mbështetjen që i jep Trumpit mund të ketë marrë një shkelje syri, po e quajmë në zhargon.